Përshëndetje. Në vazhdim nga tema e kaluar, ku njohëm me rëndësinë e historisë të vlerave të saj, sot do të flasim për historinë dhe për burimet kryesore të shkruara të historisë të shqiptarëve. Sigurisht që kjo është një temë e rëndësishme përsëri, sepse flet për historinë e popullit tonë, për mënyrën se si është studiuar kjo histori, për vlera që mban qytetërimi dhe kombi ynë, dhe për autorët, duke filluar që nga antikiteti që e ka studiuar për herë të parë historinë e Shqipërisë, dhe autor të tjerë të huaj të shekullit 20, dhe në mënyrë të veçantë, autorët shqiptar, studiuesit, historianët. Në fund të kësaj ore, ju duhet jeni në gjendje të njihni burimet kryesore të shkruara në shkrimin e historisë së shqiptarëve. Duhet të evidentoni autorët, vendas dhe të huaj, dhe shkrimet e tyre, mënyrën dhe vlerat që mbart historia e shqiptarëve. Duhet të theksohet roli dhe rëndësia e burimeve arkivore në shkrimin e historisë, si dhe të gjykohet mbi domosdoshmërinë e botimeve bashkëkohore të historisë të popullit shqiptar. Përpara se të flasim për vlerat e historisë së Shqipërisë, duhet të përmend disa nga veprat më të rëndësishme në epoka të ndryshme të historisë sonë, të cilat na shfaqin burime shumë të rëndësishme, parësore, që shpjegojnë dhe prezantojnë historinë e popullit tonë. Nëpërmjet rrethimit të Shkodrës dhe historisë së jetës dhe të bëmave të Skënderbeut nga kronisti mesjetar dhe historiografi Marin Barleti, ne njihemi me historinë e popullit gjatë kohës së luftrave të Gjergj Kastrios Skënderbeut. Gjithashtu, një libër që mler vlerat i jashtëzakonshme për popullin ton dhe për historinë e tij, padyshim është historia e popullit shqiptar. Por herë të parë, historia e popullit shqiptar është realizuar nga një grup autorësh në mënyrë të plot në vitin 1959 dhe pastaj në një ribotim tjetër në vitet 2000. Nga pikërisht nga Akademia e Shkencave. Për të shpjeguar më qartë historinë e shqiptarëve dhe vlerat që mbart kjo histori, kam përmbledhur një pjesës të thënies së folkloristit me origjinë kanadeze, por një studiues i gjerman shumë të njohur dhe mik të shqiptarëve, Robert Elsie, i cili shprehet në lidhje me historinë e Shqipërisë të shqiptarëve. Ai thotë: "Shqipëria nuk ka një traditë gjatë shkrimi. Historia e Shqipërisë është e shkruar nga tuajt dhe jo nga shqiptarët, por aty ka një kujtesë kolektive në popullin shqiptar. Kjo kujtesë duhet shfrytëzuar sa jemi në kohë." Pra një vlerësim jashtëzakonshëm që të huajt, studiuesit e huaj bëjnë për kulturën, traditën dhe vlerat e vendit tonë. Ne duhet të flasim pse është e domosdoshme të shkruhet historia. Ku mund të mbështetet për të shkruar historinë? Dhe si ka ndryshuar mënyra e të konceptuarit historisë të shkencë? Pse autorët grek dhe romak kanë shfaqur interes për historinë ilire? Dhe të shohim më tutje. Në fillim fare, këtu përshkruajmë arsyet që nxitën historianët antik të shkruajnë për ilirët. Në radhë të parë, ishin kurioz për popullin fqinj të tyre, ilirët. Së dyti, ilirët ishin një pozicion strategjik dhe ata kishin interesa të përbashkëta ekonomike, tregtare me popujt fqinj, pra me popullin romak, me popullin grek apo dhe me popujt të tjerë. Studiuesit e antikitetit ishin të interesuar për historinë e shqiptarëve, për historinë e ilirëve, më falni, gjithashtu në aspektin e formacioneve ushtarake që ata kishin krijuar. Por ngjarjet që nxitën më tutje kuriozitetin e historianëve antik ishin luftrat, duke filluar nga lufta e Peloponezit në shekullin e 5 para lindjes së Krishtit, luftrat e gjata iliro-maqedonase, dardano-maqedonase, apo mbi të gjitha luftrat iliro-romake
apo edhe kryengritjet e ilirve gjatë kohës së sundimit romak. Nëse do t'i ndajmë në grupe historianët antik që shfaqin interes për historinë e ilirve, ata i ndajmë në grupin e parë autorët që japin të dhëna për popullin dhe vendin. Këtu mund të përmendim Skylaksin dhe Theopompin. Ndërsa në grupin e dytë mund të përmendim dhe të pasqyrojmë disa nga përfaqësuesit më të denj, siç ishte Homeri, Tukiditi, Polibi, Titlivi e të tjerë. Pikërisht autor pasqyrojnë ngjarjet, faktet, luftrat. Burimet arkivore, ku historia e Shqipërisë mund të mbështetet për të shpjeguar më qartë, janë disa. Kemi burimet arkivave të Vatikanit, arkivat e Rakuzës, arkivat e Napolit, arkivat e Perandorisë Osmane. Ndërsa arkivat në vendin tonë do të merrnin një rëndësi të veçantë në veçanti pas shpalljes së pavarësisë. Botime të rëndësishme për historinë e shqiptarëve, siç e përmendëm dhe më lart, janë veprat e Marin Barletit, si historia e jetës e bëmave të Skënderbeut dhe rrethimi i Shkodrës. Por gjithashtu kemi edhe veprat e plota të historisë së popullit shqiptar që na vijnë nga Akademia e Shkencave. Përse është e rëndësishme të njihet historia jonë kombëtare, historia e shqiptarëve? Dhe sipas mendimit tuaj, cilët janë ata të cilët e njohin më mirë dhe mund ta shkruajnë historinë e Shqipërisë? Autorët tanë apo autorët e huaj? Pse themi që historia e shqiptarëve është një kontribut i vazhdueshëm i punimeve dhe bashkëpunimit midis studiuesve tuaj dhe studiuesve shqiptar? Çfarë interesa kanë pasur studiuesit e huaj, albanologët e huaj gjerman, kroat, austriak, të cilët kanë sjell veprat jashtëzakonshme duke përcjell vlerën e shqiptarizmit dhe vlerën e historisë të kombit tonë? Këtu keni mundësi të shprehni mendimin tuaj të pavarur në lidhje me këto çështje. Dhe të mos harojmë dhe emrin e historianëve të rëndësishëm të popullit tonë, veçanti pas luftës së dytë botërore, duke filluar me Shtjefën Gjeçovin, me Aleks Budën, me Selami Pulahën, me Stefanaq Pollon, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për themelimin e një historie të plotë të popullit shqiptar. Versionin e saj të parë të realizuar nga Akademia e Shkencave në vitin 1959 dhe një botim tjetër të vitit 2000 me historian të tjerë si Muzaffer Korkuti, Ferit Duka e shumë të tjerë të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për të njohur dhe shpalosur vlerat e popullit tonë. Faleminderit për vëmendjen tuaj gjatë kësaj ore të mësimit.